Java që lam pas soli koncert festiv në Tetov nga studentët e Fakultetit të Arteve të Tetovës, në veçanti programi studimor art muzikor. Koncerti kishte temën Thanksgiving, duke sjell edhe në Maqedoni festën e veçantë të falënderimeve të amerikanëve. Me çrast në këtë koncert ishte i ftuar si mysafir special edhe artisti ndërkombëtar amerikan klarinetisti David Bullman, i cili u iniciua nga dekani i Fakultetit të Arteve në Tetov, profesori Senad Abduli, dhe u mundësua nga zyra për programe arsimore në ambasadën e Amerikës, të cilat i financon qeveria amerikane dhe administrohen nga tetovari Gazmendi Lazi. Në këtë koncert ishin të ftuar përfaqësues të lartë nga ambasada e Amerikës, përfaqësues të institucioneve të ndryshme, profesor e student. Pas koncertit, ne patëm mundësinë që të intervistonim klarinetistin David Bullman, organizatorët si dhe studentët e rinë të cilët performuan. Yeah, so this was Dean Abduli from the University of Tetovo Faculty of Arts had the idea to have a Thanksgiving concert because you know, I'm here and there's some other Americans in town over this holiday. So he wanted to have a concert tonight to showcase some of the students from the Faculty of Art, just to kind of celebrate Thanksgiving and share a little bit of American culture with the people of Tetovo. And it's a little unusual for us to have a Thanksgiving concert. Thanksgiving's not normally a holiday that is musical for most people in America, but I think the music that we chose and just the idea of coming together with friends and family and sharing an evening, and I think it was good. I think it was a good way to introduce the idea of Thanksgiving to people here. Valon koncerti mendoj se shkoi mirë. Ky koncert u organizua për festën e veçantë të amerikanëve, festën e falënderimeve. Iniciativa e organizimit të këtij koncerti ishte dekanit të Fakultetit të Arteve, zotit Senad Abduli, që bashkë me studentët dhe stafin e profesorëve të programit studimor art muzikor, të bëjë një koncert për të festuar këtë ditë të veçantë të popullit amerikan. Thanksgiving apo ditë e falënderimeve, natyrisht që për ne nuk ka qenë diçka shumë e njohur si formë organizimit apo si një formë një manifestimi. Duke falendruar ambasadës amerikane, e cila gjithmonë ka suportuar me profesor të profilive të ndryshme, si vjet pata rastin të takoj profesorin David Bullman, i cili është i angazhuar në departamentin e gjuhës angleze, mirë po i njëjti pra njëherit ka qenë i angazhuar edhe si instrumentist. Me të kuptuar këtë, atëherë më lindi ideja që të shohim cilat të dishin mundësi bëjmë një bashkëpunim mes stafit akademik të Fakultetit të Arteve, studentëve dhe natyrisht edhe zotëri Bullmanit. Kur këtë e prezentova para profesorit të ndëruar, ai me shumë dashuri e priti një iniciativë të tillë. Unë jam administruar programet arsimore, të cilët i financon qeveria amerikane përmjet ambasadës amerikane në Shkup, edhe këtu në Tetov që ndron David Bullman, i cili është profesor i gjuhës angleze ku ligjëron në Fakultetin e Gjuhëve në Universitetin e Tetovës. Ai është njëtën kohë edhe klarinetist dhe ideja ishte në bashkëpunim me Fakultetin e Arteve të Muzikës për Universitetin e Tetovës, më saktësisht me dekanin Senad Abduli, që të organizojmë një koncert i cili do të jetë në shenjë të faleminderimit, të shënimit të ditës së faleminderimeve. Do të thënë, ky koncert u realizua sonte nga Universiteti i Tetovës, më saktë nga Fakulteti i Artit të Muzikës, për të shënuar ditën e faleminderimeve, që është një nga festat më të theksuara, më të rëndësishme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku ndërmjet tjerësh performoi sonte edhe David Bullman. Mund të më thoni si është ndjesia juaj që po paktën funksionet që keni i shfrytëzoni në të mirën e qytetarëve të Tetovës për të marrë kultura ndryshme nga
artist ndryshëm ose personazhe ndryshme nga bota. Kënaqësia është e jashtëzakonshme për shkak se kritikë që e bëjmë për studentët, e bëjmë për rinin, edhe një mundësi, një urë lidhëse ndërmjet qytetarëve tonë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pikë së pari, si koncert dhe si mbrëmje, ishte mbrëmje jashtëzakonshme. Dhe pikë së dyti, nuk mund që ta mohoj se emocionet nuk i kisha. Ose artiste e re që jam, gjithmonë tentoj që mos të bie pre e emocioneve. Në pjesën tjetër, të ndash skenën me një artist të madh apo klarinetist të madh siç është David Bulman, është sinqerisht një eksperiencë që nuk harohet kurrë.